Të ndëruar shikues, rikthyem në pjesën me personalitetin edhe për ditën e sotme dhe sigurisht temën e ditës. Sot do të flasim gjithashtu për një temë të bukur, do të flasim konkretisht për veprimtarinë e një organizate që është jo fitimpruruse, por që punon shumë për të mirën e shoqërisë në vendin tonë. Në fakt janë disa të rritë të cilët janë kthyer në vendlinjë në Maqedoni nga Zvicra për të kontribuar kështu dhe për të themeluar një shoqatë të quajtur si Social Friday dhe ne kemi nderin që sot në studion tonë të kemi themeluesin e pikrisht të kësaj organizate, zotri Fikret Zendeli. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta, faleminderit. Faleminderit juve që na keni nderuar me pjesëmarrjen tuaj në emisionin ton. Unë theksova në fillim të emisionit që domethënë keni kontribuar në vendlindje, meqense jeni lindur dhe rritur në Zvicër, por që është një e mirë kjo që të kontribuojnë të rritë tan të vendit ton në vendlindjen e tyre. Keni formuar një organizatë të quajtur si Social Friday ose premtja sociale. Po. Mund të flasim pak mbi qëllimin e apo motivin për ta themeluar një shoqatë të tillë apo një organizatë të tillë? Ej, do mundohem shkurt, sa më të thjesht, do më thonë qëllimi kryesor i kësaj shoqate është që koha më jo produktive, që ka është ditë e premte, të shfrytëzohet, që të bashkohen njerëzit për të ndihmuar njëri tjetrin. Që kjo do më thonë ideja kryesore e kësaj Social Friday. Dhe deri tash keni arritur sa të pak të ndikoni në Ej, do më thonë, ne kina, kjo ide, do më thonë, ka lindur 2017, vitin 2017, pas si lexova një artikël të British Airways, shka e konfirmon, do më thonë, këtë faktin që dite premte është ma jo produktive me një nivel global. Edhe në atë moment, do më thonë, lindi ide, ok, si ta shfrytëzojna këtë fakt, për të mirën e shoqërisë, po edhe të ekonomisë. Edhe qashtu filloi gjithçka, edhe tash ka pas do zhvillime vitet e fundit. Edhe mendoj që është ina tu hec mirë, edhe pse ka edhe shumë punë. Sigurisht, pa. Që sa vite është themeluar kjo organizatë? 2017. Për 2017. Pranver 2017. Po. Dhe deri tani keni parë sa do pak sukses? Ej, çka është qëllimi jem personalisht tash, për çka jemi të punu, do me thonë, ne dum ta përhapim këtë ide, si ide, që këtë koncept, do me thonë, ta kopjojnë, ta morin sa ma shumë, sidomos firma, që ta shfrytëzojnë këtë situatë, këtë fakt, edhe dalin jashtë edhe të mundohen të kontribuojnë për shoqërinë, do me thonë, edhe tash kina pas angazhime, kina pas aktivitete edhe shtete tjera, si në Austri, në Norvegji, në Bulgari, ka pas në Kosovë, ka pas do pjesëmarrëse, në Latvi, ka pas edhe këtu në Maqedoni, sidomos. Mund t'i përmendim disa nga aktivitetet që i keni ndërmarrë gjatë kësaj kohe, prej themelimit deri më tani? Shumicën e kohës, ne kena pas punë, do me thonë, me tema sa i përket fëmijët, jetemat, si të vundimojnë ative, do me thonë, si të angazhojnë me fëmijë që nuk kanë prindër shembull, si të mundohen atë fundimojmë ative, dhe me të, me edukime, me materiale, me loj rastesh. Pastaj edhe saj përket temës të natyres, edhe ajo ka qenë një temë madhe, dhe me të, se si të angazhojna që ta rruvim, dhe me të, atë shka në ka falë zoti. Në ambientin, natyren. Po, dhe këto janë disa nga temat të cilët ju keni prekur përmes aktiviteteve tuaja, sigurisht. Kur jemi këtu te çështja e atyre të parëve, target grupi që përmendet jetimët, si e bëni selektimin apo zgjedhjen e atyre që dëshironi t'ju ndihmoni? Apo? Ne si zakonisht do të them me ekipin i kontaktojnë ato organizata çka merren me atë temë, do të them, edhe pastaj fillojmë bisedat, shohim çka janë nevojat, takimet e aktivitetet tjera dhe qashtu do me thonë lidhim një falë lidhje që ta shka situata që do me thonë me lidhjet që 3 vite do me thonë që shoqata që vundimojna që 3 vjetë mas pak. Shumë e bukur. Kurse kjo pjesa tjetër për mbajtjen e mjedisit të pastër natyres, qëfar aktivitete keni realizu ose që keni plan të realizoni ndoshta? Një aktivitet shumë i thjesht, një aktivitet që mendoj shumë edhe tjerë mund të bëjnë, dhe me tonë, është ka qenë si mjelmje drunve. Po shumë. Nuk e di sa drunë të rritani, edhe në mosërën, kina mjel, dhe me tonë, në rrethet tonë, kina pastru lagjet, dhe me tonë, që kanë qenë me një gjendje që ka pas nevoj për pastrim. Dhe
Që ato deri tani, do me thonë, kanë qenë disa aktivitete. Jo vetëm këtu në Macedoni, po edhe jashtë Macedonisë. Jeni grupi madh i antarëve që e përbëjnë këtë organizatë? E, si organizatë, jo. Mirë po, pjesëmarës ka, mund të thosh, okej, është një numër i shëndosh, jo vetëm këtu në Macedoni, po edhe jashtë vendit. Po përveç asaj, do më thënë atë të rritë të cilët ndoshta duan të jenë pjesë e organizatës tuaj, si mund t'ju kontaktojnë? Kemi një webfaqe, ku ka edhe ma shumë informata, do më thënë, sa i përket kësa ide, ku spjegojnë edhe ca sende ma mirë dhe ma shumë, quhet socialfriday.org, dhe ati, do më thënë, njerëzi që ka kanë interes për ta morë këtë koncept, dhe me të mund bashkan gjitë. Kurse keni gjithashtu bashkëpunime dhe me shoqatat të tjera, e përmendet pak më herët, ndoshta me ata të cilat meren me, për shembull, me çështjen e njerëzve në nevoj, që keni kontakte të vazhdueshme, besoj. Po, dhe me thonë, nuk shqyqon, pune Social Friday, në përgjithësi, është si e ceka, bashkë në fillim. Si ti bashkojnë a njerëzit që ti ndimojnë njëni tjetërit. Dhe me thonë, edhe ati nuk vënduen a ne me dëvërtet do kategoria caktuesme, dhe me thonë që vetëm që kjo kategori, dhe me thonë, bon ose zbon, dhe me thonë. Unë mendoj që ka loj mënyre se si mund të bësh merë. Pa më horë parasysh, a do mellish një drun, a do pastruesh diqka, a do ndimojsh një fëmijut, ose një të mëshues, dhe me thonë, ajo forma se si mund të ndimojsh nuk ka asë një farë kufiri dhe... Dhe mund të bëhet në mënyrat të ndryshme. Po me gjitha duhet të ndalim pak edhe tek platforma më e madhe për ide dhe inovacione që është TEDOK. Gjithashtu mund të flasim pak për këtë platformë, se çfarë platforme është, për ata të cilët në base nuk janë shumë të informuar mbi këtë platformë, por me gjitha të edhe për përvojën tuaj, keni qenë pjesëmarës, mund të them, ka pasur pjesëtarë edhe tjerë nga Ballkani. Si ka vijuar kjo përvojë? TED Talk, dhe me ta është një, jo një, po është në fakt platforma maj madhe në buët, sa i përket prezentimit idejave inovative, pa më orë parasysh a për teknologi, a diçka sa i përket shoqëris, dhe me ta ka pas njërës me një nivel me dërtet shumë të lartë, që ka kanë kjonë në atë skenë, edhe mu vitin e kaluar mu da mundësia në Ciri, edhe unë e dalë në të skenë, ishim 8-9 kandidatë, dhe me thonë, për gjithë Zvicërën, që ka u zgjodhëm për dalë në të skenë. TED Talk majt, si zakonisht, në shumë qytetet mduajë, sa jam e informu të këtë vit ka qenë edhe në Shkup, edhe në barë botën deri tanim, duke që ka dikund mbi 20.000 video që ka jam prezentuat, për loj teme. Edhe tash redakcioni në New York i TED Talk-ut, dhe me tonë centrala është në New York, edhe gjithë videot që ka inqizohen, pa marë parasysha në Ciri, në London, në Roma, në Tokio, shkojnë në New York, dhe komisioni a gjithë vendosë që ka do të ndodhje me ato videot, se si do promovohen, nivel ma lokal, a nivel global. Deri tani në Ciri, dhe me tonë Ciri matë prej 2010-ën, 2012-ën, mos më kapë për fjallit, dhe me thonë, ki formati TED Talk-ut. Dëri tanin në Ciri ka paske 180 a 200 kandidat, dhe me thonë, që kanë kjonë në skenë. Edhe prej ative, dhe me thonë, 180-200 kandidat, dëri tani janë promovohë në nivelin global 3 a 4 kandidat, dhe me thonë. Një shumë pakicë e vogët. Edhe pëse, sidomos në Ciri, konkurenca është shumë e madhe. Universitetet janë me nivel shumë të lartë, dhe me thonë, kje firma me emën botëror, dhe me thonë, kje Google headquarter i Evropës o në Ciri, si për shembul. Ka me dëvërtet njërës shumë taftë. Edhe është veç një arritje e madhe, dhe me thonë, veç të tipet mundëseja të dalish në atë skenën. Apo jo të bisedohet që ti është njëni nga ato 3 ose 4 kandidat në historinë e Cirit, TED Talk Cirit, që do të promovohet nivellin tash global. E ce ka parës ato 20.000 video që ka eksistojnë, prafërsisht.
edhe ati ka selektime, dhe me thonë. Prej ative 20.000 video ka selektimin e redaktorit, quhet, editor's pick. Ati në atë listë deri tani jonë ke dikun 120-130 video prej 20.000 video që janë incizu në barë botën. Une jam njën nga ative 120 ose 30, që nuk ka ndodhë deri tani me ndonjë person ose ide nga Balkani ta rritje ata rritje që ka ndodhë deri tani. E tash, pëse ka ndodhë kjo? Nuk me ndoj se bje emni tjem që ka ndodhë, se bje emni tjem ose pamjes tjem ose fjalis tjem e që ka e kumë ma. Fjalia ka qenë okej. Okay. 7-8 pika i kisha dhe më për 10. Mirë po ideja si ide, Social Friday, ka një potencial shumë të madh, edhe pse deri tani një pjesë e madhe e njerëzve nuk është në gjendje ala ta kuptue, dhe më thonë se për çka mundohen biseduaj këtu. Se nuk është pika këtu, okej, ditë e premte, jo produktive, hajtë veç dalim për jashtë dhe ta mjellim një drunë, po këtu lidhen shumë pika që janë pak më të fkelta edhe për ekonominë, po përgjithsi edhe për shoqërinë, domethënë. Kur ta analizosh atë biografinë time, domethënë pak më fkelta se çka duhet të arrij me këtë temë. Megjithatë, me që përmendëm, jeni përzjedhur nga një numër shumë i madh, një numër shumë i vogël i videove të përzjedhura nga ana e sigurisht komision ka patur për vlerësim. Si ndiheni, domethënë, është kjo një lloj krenarie për juve personalisht? Sepse e theksua shumë bukur që nuk është bërë për shembull në bazë të emrit, në bazë të pamjes apo diçka tjetër, është bërë në bazë të punës të cilën ju e keni bërë, sepse dim shtetet europiane se si janë të zhvilluara. Ej, një epizod ndoshta shumë interesant veç për ta kuptuar pak nivelin e kësaj platforme, kur komisioni në Ciri më kontaktoi domethënë për këtë temë, në februar shkurt, dhe me thonë, 2021, punë e parë ishte të bëjë një incizim, vetëm me e pa se si fuoli, sa shpejt fuoli, sa nga dale fuoli, si përdori kratë, dorët, dhe me thonë. Pa më rëparasisht se për qëfar teme fuoli. Vetëm për ta analizohë, dhe me thonë, a ka potencial për me dalë para kamerës, a mos filluen a hish ma fkel. Pas sa javë është u vërtetoh, pas asaj, dhe me thonë, a filloj puna, ta shkruj fjalin. Dhe ta fjalia zgjat ke 13 minuta dyshka. Për ato 13 minuta janë investohu dikund plus minus 250 orë punë, dhe me thamë. Veç me i kuptu pak dimensionin, dhe me thamë, 250 orë punë për 13 minuta fjali. Normalisht krenar, amën ma shumë se krenar, ndosha jam edhe që i falemenderohem, që në bas 5 vitesh punë, do me thonë, fillojnë dalin ca rezultate, si i thonë të neke, në gostivarë, në Majdan, sa i përket potencialit të kësa ideje. Edhe që ajo mu më gazmonë ma shumë që njerëzit tash fillojnë të kuptuen se për çka ku më punu edhe për çka kam investu atë shumë 5 vit të gjysë të kaluara, po. Me që thatë, me që keni rezultat të tilë pozitiv qofte dhe pas 5 viteve, sigurisht që është një ndjenjë krenarie dhe shumë e bukur kur një shqiptar fiton, do me thonë, një vlerësohet atë që si që është në një platformë, si që është të doki, e që sigurisht që sukseset e shqiptarve të anë që në përfaqësojnë janë sukseset të përgjithshme të shoqërisë tonë. Shpresoj që do tjetë një motivim dhe një shembul i mirë edhe për tjerët, që të regon dhe me thonë që ka mundësi, edhe që duhet besuash, edhe që nuk duhet dërzoash atë shpejt, edhe pëse normalisht ku të shkuesh si cili projekt dhe me thonë i ka ato vëshërsijat e veta, mirë po nuk do me thonë që me të parën vëshërsi, dhe me thonë, të biesh edhe mos ngrenjsh, dhe me thonë, vazhdojt gjithmonë dalje, dhe ato pengesat që ka dalin, duhet kuptojnë edhe pak si motivacion ma shumë për të vukalu ative pengesave, dhe me thonë, edhe të bësh edhe ma mirë rastin tjetër, dhe me thonë. Edhe
shpresoj sidomos që të rritë, domethënë, ta marrin këtë mesaj që ti përveshin kratë, të punojnë sa më shumë, të mundohen sa më shumë, edhe të mundohen sa më shumë për të merë, domethënë, të bëjnë sa më mirë që kanë mundësi për viti, po edhe për shoqërinë, se në fund ditës, në qofë se unë e kuam shumë rrethi ose shoqëria nuk ka gjëmë, kot. Nuk është e vlefshme. Të dalin, me do mos të rrit të dalin nga zona e tyre e komfortit, le të themi, edhe të merrem në ndonjë lloj aktiviteti, dhe ja ku e kam për shembull edhe organizatën tuaj ku mund të bashkëpunoni. Kjo është një send, domethënë, organizata Social Friday, jam në përgjithësi, domethënë, edhe mos hupin shumë energji sa i përket mendimeve të hallkuve, se çka do të thonë hallkut, se çka do të mendojnë tjerët për një ide, çka e kam unë ose çka e ka ai tjetri. Qëfse ti kje besim në atë ide, filloje dhe vazhdoje rrugën, dhe me ta. Edhe bas kohës, mrenda asaj rrugës, shumë sende do të dalin që nuk i ke pas në plan fillim, mirë po, mrenda kohës, ca përgjigje vetë dalin, vetë zhvillohen. Amën dikund duhet të fillojsh edhe duhet të kjesh atë besimin që mund të arriqë, edhe në qëfse o qëlimi i pastër. Unë jam shumë i bindur, që edhe rezultate do dalin, edhe pse ndoshta ndonjëherë duhet 5 vite ose shumë më shumë. Do, por megjithatë rezultatet janë pozitive. Cilat janë planet që i keni për të ardhmen ju si organizatë? Keni ndonjë plan konkret apo do të vazhdoni me tempon e njëjtë? Ej, unë kam shumë dëshirë ka ca projekte që momentalisht nuk mund t'i përmes se nuk janë akoma, domethënë, gati për vul. A një projekt, domethënë, një zhvillim që ka duhet ta bëj, është si mundësim të rrisim atë angazhimin social në shoqërinë tonë, pa morë parasysh në Maqedonia, në buat, në përgjithësi, me implementimin e quen gamification elements. Do me thonë, bota e biznisit veç i shfrytëzon ca mjete për me shit edhe ma shumë mallëre. Dhe me thonë, ato i kanë ato metodat se si të nga kapin neve si konsument, dhe me thonë, që te të konsumuesh edhe ma shumë. Edhe si të blersuen për atë gjënë, ka metodat, dhe me thonë, basë psikologisë ka ca metodat. Për mua është një pyetje shumë me rëndësi se si mund të shfrytëzojnë ato metodat, edhe si mund të implementojnë për të arritë angazhimin social në shoqëritë tonë. Jam i bindur që ka zgjedhje për këtë. Sa do të arrim vitet e ardhme? Nuk e di, dhe shoh. Ama në qa jo drejtimi që ka jam të punu momentalisht, edhe jam shumë i bindur që do të ketë rezultate. Po, pa dyshim. Me qenë se unë përmenda në fillim të emisioni që do të thënë jeni një ri që jeni rritur në Zvicër, kurse tani kontriboni në vend lindjen tonë, konkretisht në Maqedoni. Ktheheni, u thoni shpesh për në Zvicër ose keni vendosur që të qëndroni këtu? Me qenë se organizata juaj është e përfshirë në gjithë botën gati, gjithë Europën. Ej, sa i përket biznesit temë, do me thënë, që është firma jene, drejtimin e inxhinier lëkut për ndërtim të ri, do me thonë, që nuk ka direkt pun me Social Friday, atje do me thonë është nevoja për me uthu shpesh në Zvicër, nëse puna është e lidhet në ndërmjet Maqedonisë dhe Zvicërës, po në fakt do me thonë, Zvicër jam rritë, kam shku me një moshë shumë i vogël, shkollimet, studimet, dhe me thonë, janë kryu në Zvicër. Pastaj e vendosa, dhe me thonë, të them prapë në vendin ku i kisha rënojtë, që është Maqedonia, dhe me thonë, Gostivari. Dhe hapi kratë dhe punohë, dhe me thonë, sa ma shumë, dhe me thonë, ka pasë në fillim me dërta që shumë angazhime, vitet e para, edhe shumë udhëtime. Gjati, si cilën 10 ditë kam uthtu shkupë ciri për 9 vite me ratë. Edhe tash, ca pun janë regullu pak ma mirë, dhe me thonë, nuk ka atë shumë nevoj për me uthtu atë shpesh. Po, në fakt është e bukur kjo, sepse kohën e fundit ju e dini që është qësësi është në për vendet tona shumë të ri largohen nga vendi dhe migrojnë për ndoshta kushtimisht të një jetë më të mirë jashtë a vendit, kurse ju keni bërë të kundër të njeni rikthyer në vendinje për të kontribuar.
duhet dhe një ardhe një prap sajnë, hau që fkajet prap, dhe me thonë, kur e hapa këtë kompanin, 2010-ën, bashkë në atë kohë, dhe me thonë, vizat u largun, dhe me thonë, mund që më tutojnë a pa viza në jashtë. Dhe me thonë, gjithë shkueshin nëllët, unë e visha të poshë. Pse e buona këtë gjonë? Do shte për të kontribuar? Ka qenë një mix e shumë elemente. Me siguri ka qenë edhe pike aventurës, që dësha të provoj diçka. Normalisht ku mund të bëjë edhe me një vend tjetër, nuk ka dash me dojmë ose në Macedonia, për mu nuk kisha ndo një plan për ndo një vend tjetër, dhe me tonë gjithmonë ishte vetëm Macedonia, dhe me tonë vend lindje. Dësha të provojt diqka, kisha shumë vetë besim që do të funkcionuje, edhe pëse kisha shumë komentare në Zvicër, jo, mëse provoj, se e kanë provu ca tjerët, ndo një ide që ka ndjaj, nuk ka funkcionu në atë kohë. Mu ato komentare, ato i shifësha dhe me tëmë ma shumë si motivacion plus, që do të shohëm, se sa do të funkcionu ose jo, dhe me tëmë një vetë besim shumë i madhë, amën edhe i gachëm shumë për të punu një shokë zvicërëm, a gjë përdurim një fjallë, dhe me tëmë punon si magarë. A gjithë mund thotë, dhe me tëmë të punon sa di magarë, jo sa një magarë, po më tjunë magarë dhe sa di magarë. Me dërtet e i gachëm shumë për të punu mbi nivellë. Me gjithat, letë themi, me që përmendët shqiptarët, sa janë shqiptarët e integruar në Zvicër? Apo është e reziku i asimilimit? Mendoj që ka përmisime vitet e fundit sa mund unë të analizohet, ta shumë nuk jam ndo një shkencëtar për atë temë, amën si pjesë edhe asaj shoqëris atje, sa mund të shofë rankingu e shqiptarëve në Zvicër, mendoj që jashtë përmisu mirë vitet e fundit, do shta ka edhe shumë një lidje me sportistët shqiptarë që ka luin edhe për kombëtarën e Zvicërës. Mendoj ative një falemderim shumë të matë për rolin e ative, dhe me të. Rrugën, një rrugë që e kanë hapë, që e kanë korrigju ca asen dhe saj përket imiqit shqiptarëve në Zvicër. Për mendimin tjem, për mundësia që ka eksistuar në Zvicër, për si cilin që do në të punuë dhe do në të mësuë, për mendimin tjem, shqiptarët dhe generatet e reja, dhe me thamë, generatet 3-4 që ka kanë lindur edhe në Zvicër, mundësijat nuk shfrytëzohen në atë nivel që mundën shfrytëzohen, për mendimin tim. Dhe me thonë të kitë kushtet i kje, edhe prap të kesh ndo një ras që mos e sosish edhe një zanat, dhe me thonë. Êshtë absurde. Ja, nuk i gjanë. Dhe me thonë, ato mundësijat që ka i kje, shumë ma shumë mundet hecet për para, edhe pëse ka shumë raste pozitive, dhe me thonë, ca sendit fillojnë, përmesohen, amën unë mendoj që është edhe shumë ma shumë e mundshme se sa shofim dëritën. Dhe për fund, porosia ose letemi mesajji juaj qoftë për të ri që duan të bashkan gjithë në organizatën të uaj, për në përgjithi edhe për gjithë shikuesit? Ej, shumë thjeshtë, unë e ceka pak para. Si cili prej neshë? Ka një sumë, dhe me ta, energjie. Edhe tash duhet me ndona shumë mirë se si e shfrytëzojnë atë energji. A për t'u anko tërkon, a për t'i përvesh kratë dhe t'punojnë. Edhe t'mundojnë t'punojnë sa ma mirë, dhe me ta, që t'bojnë edhe sa ma mirë. Pa morë parasisht qëfar profesioni, qëfar aktivitetin në shoqëri. Mos bënë me qëllim keqë. A mund të bësh sa më mirë, se fundi që ajo dhe tjetë e vetë një qëka do të marim me viti anë një ditë. Ashtu si që është edhe motoja e vetë organizatës tuaj, mënyrat për të bë mirë dhe për të ndihmuar njëri tjetërit në këtë shoqëri? Shqyqa, knatësia ma e madhe. Edhe për mund, viti do me thonë, nuk ka ndo një knatësi ma të madhe se sa
kur bën diçka mirë dhe kur i ndihmon dikujt. Plotson shpirtërisht ndoshta. Për këtë ka edhe shumë shkencë, domethënë që i vërteton ca fakte që ne nuk i na ndjenjë momentalisht ndoshta ti kuptuan se sa mirë ti i bën edhe vetvetit tënd kur i bën dikujt tjetrit mirë. Sigurisht. Dhe unë nuk besoj që do kishte fjali më të bukur për ta përmbyllur këtë intervistë. Uroj që të keni shumë sukses edhe më tutje organizatën tuaj dhe sigurisht kur keni ndonjë të re ta promovojmë bashkë nëpër emisionet tona. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Të nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Vazhdoni të qëndroni dhe më tutje në studio. Rikthehemi pas pak.